nën sekretari i Shteteve të Bashkuara të Amerikës porosit të prerë Shqipërisë. Kryeministri Edi Rama ka nënshkruar një memorandum bashkëpunimi ekonomik me nën sekretarin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës për zhvillim ekonomik, energjinë dhe mjedisin Keith Krak në një konferencë të përbashkët. Krak në fjalën e tij shprehu se Shqipëria është një nga vendet shembull në kontributin e saj për ndërtimin e një rrjeti të pastër telekomunikacioni. Shqipëria është ndalesa e fundit gjatë lëvizjes dyjavore në Europë me zyrtar të BE-s dhe të NATO-s dhe ajo që zbulova është se ka një njohje të përbashkët mes drejtuesve të qeverisë dhe ky është kërcënimi i të dhënave private dhe ky kërcënim vjen nga ndërhyrja e aktorëve malinj, siç është Partia Komuniste Kineze. Për krahja juaj ndaj rrjeteve të komunikacionit po jep një shembull të mirë dhe si zyrtar të NATO-s kuptojmë se alianca transatlantike është aq e fortë sa edhe pika e tyre me dobët. Andaj rrjeti i pastër, rregullat e BE-s për rrjetin 5G janë krijuar për këtë arsye. Rrjeti i pastër trajton kërcënimet afatgjata të të dhënave dhe sigurisë, bashkëpunim parimor, paraqitur botës së lirë, rrjeti i lirë është i vendosur të ndërtohet mes një bashkëpunimi vendesh me rrjetin e pastër ka shpërë një listë të këtyre vendesh. Deri më tani mbi 20 vende të NATO-s janë pjesë e rrjetit të pastër dhe të mbështetur në rrjetet e BE-s dhe ndër të tjera kanë zgjedhur vetëm shitës të besuar 5G, shprehur ai. Gjithashtu ai është shprehur se hidrocentrali i Skavicës do t'i sjellë vendit një energji të pastër elektrike. Ky është një projekt ambicioz i nevojshëm që do të ofrojë siguri energjetike dhe mjedisore për Shqipërinë. Skavica do t'i sjellë Shqipërisë energji të pastër shtesë, do të eliminojë përmbytjet, do të jetë një pasuri kombëtare për popullin e Shqipërisë, ka thënë zyrtari i lartë amerikan.